Nuk e di se si duhet një grua të mos respektohet sepse edhe ai është njeri dhe ka dhimbje dhe gëzime. Edhe nevoja të veta si çdo njeri e jo me prit musafir të nditën. Përshëndetje gjithve. Deshta me nda një histori me ju. Shkruaj prej një Facebookut një shoqës. Jam një 21 vjeçare. Jam e martuar që 9 muaj. Por problemi im është se prej kur jam martu, s'jam e lumtur as pak. Burrin e du shumë, ama i ka edhe dovese, shumë këqija. Sa që jam lodh, tradhti zdyshoj se mban. Me dal zdel askund, ama problemi është se prej kur jam martu, mas 4 dite martes, dit më të lumtra a i mi ka bo me kajt. Jena përla sa që krejt familja tina mori vesh për senet kota. Gjdo dit në gjitet për kot jetojmë jash në vetin banes. Jo më vjen buri ponon gjdo dit edhe të shtunave, një dile e 4 lirë. Dufën djavën ta shjoj me burin, po problemi tjetër është se tek vjerit shtune dë dile vinë musafir në stop. Ama s'ka shtune e dile që s'kalon pa musafir s'jam. S'jam kundër musafirve normal, ama edhe unë kam nevoj dal me bur. Por asnjëherë duna pa tjetër të shkoj të vjerit të pres musafir pre orës 2 ditës deri 11 apo 12 natës. Ton këto orë mbyllna gjdo dit, duna të shkoj të vjerit se mos me shku në gjitet buri me mu me fjalë, zëndalen prej vjerive. Unë s'jam kundër pre me shku, ama edhe unë kam nevoj të ri vetëm do njëherë me burë. Jam edhe shtazan, jam ligjsht, s'mundën do njëherë në kam të mija me nejtë. Ama vjera është shumë e pakuptushme, se kesh qysh kesh duna të shkoj, a mund ri apo s'mun ri, ajo thirë musafir pa tjetër duna të shkoj po ashtu edhe buri asnjëherë s'um kupton. Mshe se s'jam mirë prap mas familjes vetë. Qa i thonë duhet me bo se për ndryshe do njëherë tham që s'mundem, ose rast tjetër du me dalë me ty. Do njëherë jo veç mbylli musafir t'u i prit ama pak mu përla me mu burri me njëherë krejt familja vetë, thot kjo s'po do mjo ardhë ose kjo më thot mu gjdoherë jam rëmërzit. Veç musafir t'u i prit tek familja vetë. Po edhe po t'jem diku unë me ardhë nëj musafir ose me shku vjera diku vjena merë pre ku jam. Jeta mu ka gërdit gjdo dit e me stres pre kur kam mbet shtazan. Krejt sazania me stres. Deri sot mos t'haroj me cek se edhe shumë her kanë gre dorë mbi mu. Edhe shtazani si jam kanë gre për ato se si interesoj as pak. Shëndeti jam as pak nuk intereson. Unë për ata vetëm familja vetë është. Nuk e di çka me ba. Nuk kam mësuar kështu mos të ketë njerëzit respekt dhe mos mirë njohje. Kjo nuk është edukata ime. Nuk e di se si duhet një grua të mos respektohet sepse edhe ai është njeri dhe ka dhimbje dhe gëzime. Edhe nevoja të veta si çdo njeri e jo me prit musafir të nditën. Ju lutëm, na i këshill, më falni se shumë e zgjata. Ju përshëndes gjithve.